Janso, ku ishe deri tani? Erdha pra, qetësohu. Ku ishe? U shëtita. Shëtite? Në rregull, Denis, mos më punon shumë presion. Unë të bëj presion? Janso, ka disa orë që mundohen të kontaktoj me ty. Disa herë të jam lemruar. Më mbarojnë pushja. Pse po e zmadhon ka qumë? Unë e zmadhoj. Po? Janso, ka që vështire ke të më lemruash? Më thuaj! Në rregull, kërkoj falje. Ti sëri shkove në jetimore, po? Jo. Janso, më thuaj të vërtetë. Në rregull, pra, shkova. Nuk të tregova ty, pasi nëse do të tregoje, nuk do vije. Prandaj, Denis. Shikoj e dashur. Në rregull, Denis. Nuk dua. Pse, nuk më don? Ty! Nuk të dua. Nuk të dua ty, Denis. Janso, a je e vetëdijshme çfarë po thua? Po, e vetëdijshme jam. Unë dua të shkurërzohem prej teje. Janso, më thua edhe një herë këto. Më shikon në fytyrë. Më thua edhe një herë. Nuk më don mua. Dëshiron të ndahesh për me. Unë shumë të dua ty. Shumë. Por unë jam e sëmur, Denis. E sëmur. Unë do vdes. E diti këtë. Unë edhe njerë nuk do mundem të bëhem nën. Të nuk mund të ta bëj ty. Më s'ka bëta thua shëtë njerë këta. Asgjë nuk do ndodh ty. Në regull. As njëherë nuk do t'lë. Deri sa ti nuk heq dorë prej me, unë as njëherë nuk do t'lë ty. Për shëndet që e kriman. Zotë Rami, po ti nga dole kështë, ai mi se erdhe. Gjitha. Hajde, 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 brënda. Shiko ti, si e vëglësh. Qka po bon? Kriman. Mirë se erdhe. Mirë se të gjitha. Qka është kjo? Tesha dhe këpucet e oskalit që i mora unë. I sola këtu. Po pse i sola ti këto? Këte janë tesha të vjetra. Ti kështë edhur diku. Po të ke dëshiri vesh. Po të ke dëshiri a jeb dë kujt. Ja. Edhe ti të sola baklava. A, pse e munduar kështu? Jo, shpirt, nuk e munduar. Ti më more në shtëpi dhe kujdese për mua, sërish më bëre njeri. Unë nuk di se a do të mundje të pagua i hakun. Shiko, të lumë ty, a? Po kjo gjë nuk diskutohet në shoqërinë e mi shok. Edhe shoku duhet në ditë të tila, pasa jemi dhe familje, ti e di këta.
Në rregull, kjo është në rregull, e di unë. Nuk ta solla për këtë, por desha të blej dhe e solla. Hajde merr. A ka çnjëri me interes të duke mundë? Ka lidhje kjo tani për të zotin? Ata që pa shpirt jam unë, sa të hedh ujë në gishtin e gjakosur. Dije se më lëndove shoh. Pres më bën të pendojmë që i solla. Hajde ha ha. Përbes nuk mere, dua. Mere, mere. Nuk marr nëse e ke sjell për këtë qëllim. Çka ka lidhje, çka po thua kriman për të zotin? Jo, nuk dua. Mirë, atëherë hidhe në plera. Në plera. E me çka është kjo? Bajame. Ai. Ai. Me bajame. Edhe kajmak ka. Kajmak. Aj, zemra, prit të hapak. Ti hape këtë e unë të shkyt marë pjata. Hajde vrap, vrap, shiko, gjyshi qka të ka pru. Vrap, gjyshi e dhe shiko qka të ka mësiel. Eja, eja, eja. Gëzuar. Gjandan, sa të merë fund kjo pun, do të marë gjdo gjë nga Dilara. Ajo atëherë do të kuptoj se kush është Terzioli i vërtet. I vërtet dhe i vetëm. Kush është? Zotri e kreme. Përgjigju me njerë. A i gjdo minut për lajmërohet kjo? A su duroj e pak njeri unë. Urdhëroni, zotri e krem? Zonja Suman, a keni pak kohë? Llogaritet se kam, urdhëroni. Unë sot shkova të atakoj Dilarën. Çka? Shkova të atakoj Dilarën? Mhm. Por ajo nuk deshi të takohet me mua. Nuk u takuat, pra? Po, nuk u takuat. Pse e bët këtë gjë, zotri e krem? Unë ju thash juve, apo? Motra ime po kalon një periudhë shumë të vështirë. E di, por edhe ju e dini se unë kam shumë pak kohë. Ju lutem bëni diçka sa më shpejt. Në regull, zotri e krem, unë do të bëjt qmos. Do të flas me Dilarën, por edhe ju mos bëni asgjë, po mos u lajmruar unë. Mos e vështishtoj më shumë punën. Mirë, në regull, por ju lutem shpejtoni pak më shumë. Në regull, mos u bën merak. Më falni, por tani duhet ta mbyll. Kërkoj falje. Oh, mirë që nuk është takuar me Dilarën ai. Asu. Sa më parë duhet të bëjmë testin e ADN-s. Nëse ne nuk e bëjmë testin e ADN-s derisa ai është gjallë, u doq. A janë ban hesh për hir të Zotit edhe ti? Si të hesh? Nëse Dilara shkon dhe detyron njeriu të hesh, çka do të bësh? Nëse ky rast të mbyllet pa mos u marr vesh, po nëse e dërgon në Australi njeriu, atëherë do ta shikosh ti ku po shkon. Do të flas me Azalin. Mos u çmend asu. A Azali do t'i tregosh? A ja u çmendi ti? Si ti tregoj asaj? Pasi unë nuk mund të futem në vit. Do të kërkoj prej saj të më sjell diçka të Dilarës. Në rregull, kujdes. Në rregull, do të flasim. Mirë se erdhe, Harun. Ende nuk më beson mua, apo?
Titar është për ty, apo Arun? Ashtu, në faqen e fundit shkruan diçka, por s'mund ta kuptoj. Ta kisha gocimin ti thosha babet tim se të dua ty. Si kur ti isha më këmgullse, duhet të bëja qmos që ata të pranojnë ty hërëm. Ah, si kur që nga fillimi, të të tregoja se Ozani është djali ytë. Kur ta kishim rritur bashkë djalin. Gruaja ime, shpirti im, kur për herë të parë pa Ozanin, u emocionova shumë, e din. Zemra filloi të më rrehë më shpejt. Një djalë i ri si Luan, me trup të gjatë dhe shumë i bukur. Djali i Gjihanit. Duhej të xhelozoj pasi a i ka një djalë aq të bukur dhe si Luan. Por nuk e xhelozova. Por me zor. Me zor e mbajta veten pasi desha ta përqafoj shumë fort atë. Në njërën anë u habita.
U habita me veten se pse kaq shumë dëshirë kam të përqafoj gjallin e Gjihanit. Nuk mund të jetë pasi ai ma heq mallin për nënën e ti. Pse atëherë? Atëherë duhet ta kisha kuptuar, Dilara. Nga syht blu të Ozanit duhet ta kuptoja se është nga gjaku im, edhe shpirti im. Unë atëherë duhet ta kuptoja se ai është gjalli im i vetëm. Mirëmëngjesi e dashur. Mirëmëngjesi. Ende mund të më thuash e dashur mua? Po, sigurisht se po, sigurisht. Sigurisht se do ta them. Ti je dashuria ime. Dashuria ime e vetme. Edhe pse ti nuk më beson mua, për mua lumturia më e madhe në jetë është të zgjohem në mëngjes pranë teje, ta shoh lumturinë në sytë tua. Të ta them e dashur ty, edhe pse ti ke fshehur një pjesë të shpirtit tim. A do të më tregosh çdo gjë nga fillimi? Pse e fshehe djalë? Pse e fshehe prej meje? Pse nuk më tregove atëherë se je shtatë zënë? A nuk e dije se ai është gjali im? Sigurisht se e dije. Pse nuk më tregove atëherë? Ti pas shumë vite shkrove të ditari im, pas ta e grise dhe e hodhe atë pjesë të letrës. Dilara, nuk do të flasësh? A nuk do të flasësh, më thuaj? Duhet të flasim. Po, të flasim. Do të tregoj çdo gjë. Tregoj atë, lutem. Gjihani e din këtë. Jo. Djali im, Ozan. Djali im. Jo i Gjihanit. Në Gjihan nuk ka një djalë si Luan. Ai nuk ka një djalë me sy blu. Këtë nuk e din, por do t'a kuptoj. Kur do vi koha, do t'a kuptoj këtë. Mirëmëngjesi, mua më keni kërkuar. Eja, Selma. Dua të punsosh në grupacionin e kompanisë Dark. Nuk e kuptova? Grupacioni i kompanive Dark. Dark. Dark është kompani e Gjihanit, aty do të punsosh. Me siguri bën shaka, Harun. A të dukem që bëj shaka? E kuptoha që nuk bën shaka.
Por nga e nxorë që Gjihani të më pranoj në pun? Nuk do të pranoj. Ti vetën do të punësosh aty. Si? Harun, a mund të bësh pak më i arsyeshëm? Mendon që është e mundur? Kur filloha në pun pranë teje, Gjihani më lajmërua dhe më përsëriti ofertën. Unë i thash që jam e lumtur në punën time. Dhe... E di, Selma, e di. E di këtë gjë, jam i sigur që ka ndodhur. Gjihani nuk është ndalur së ndje, kur jasë Gjihani nuk është budala e ason. Atëherë, duhet të kuptosh që nuk mund të punësohem aty. Do t'i përdorësh aftësitë. Nuk e di se çka do të bësh, apo si do t'ja bësh, por ti do të punësohesh aty. Pse e dëshiron këtë Harun? Çka do të bëj nëse punësohem pranë Gjihanit? Ti punësohu sfare, pastaj do të shohim. E çka nëse nuk arri? Do e arrish. Do e arrish. Ti nëse ke dëshirë mund të bësh shumë manëvra të bukura. Ende po qëndron këtu. Shpirt, unë tani jam me Hazalin. Tani duhet të shkoj në vilë, kam pak punë. Të thres pasaj unë ty? Asu shiko. Pa tjetër duhet të marrësh ndo një tesh të Dilarës. Por të lutem, mos merr ti çka gabim se do të digjemi. Siguro plotësisht që është e Dilarës. Në regull, shpirt, do të thrasun ty. Mos u mërzit ti. Mirë, po i mbyll tani. A? A dhe kjo vajzë vazhdimisht më lajmërojt në telefon dhe mi të regon problemet e veta. Kush është? Gjanani, shoqja imi prej në koleq. Ta jo që ndroj tani. Asu, ku po shkojmë? Pse po më qënë atje nuk e kuptoj? Shpirtim, të thash që me nënën tënde nuk i kemi raportet e mira. E mirë pra, pse nuk i keni raportet e mira, ata nuk më thua. Isha në gjendje të keqe. Haruni më dërgoj para. Kur e kuptoj në najote, krisi kiameti. Kjo është situata pra. Ke kërkuar para prej Harunit, me të vërtet. Jo, shpirt, a bët një gjë e tillë? Nuk ja kërkova unë. Kur i thash që me janë bllokuar kartelet kreditore, aje e kuptoj dhe më dërgoj para. Të më kishe kërkuar mua, pse kërkon para prej Harunit? Kete drejt e dashur, kete drejt për ku ta di, nuk më kujtua në atë moment. Si do që flëre më, kaloj. Ashtu pra. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta, Sema. Mirë se ju gjeta. Mirë më nxes, nën. Mirë më nxesi, bi. Qka bën ti? Më kanë mbetur tesha, Dilara. Ti marrë tesha dhe do të shkoj. Mos u bëj me rak, nuk do të rri më shumë se 5 minuta. A nuk të thash ty që nuk dua të vish në këtë shtëpi? Nuk dua të afrosh më këtu. Mirë, nën. Vetëm ti marrë teshat, lëre ti marrë. Hazal, ti mos u përzi. Nuk ke ti marrë teshat. Ik prej këtu, unë do t'i dërgoj. Dilara, ti marrë teshat, po them. Do ti marrë dhe do të shkoj, aq. Të thash që do t'i dërgoj unë, a mund të shkosh? Nën, të lutem, ka ardhur deri këtu? Lëri ti marrë teshat. Bi, nuk e din se çfarë ka bërë Asumani. Për këtë arsye mos u përzi. Të lutem, Dilara. Çka u bë, u tërprove? Sigurisht që u tërprove, pasi nuk mund t'i tërkosh Hazalit, nuk mundesh. Mirë, nën, lëre 5 minuta ti marr. Të jap 5 minuta kohë. Nën, mos bëj kështu, të lutem. Edhe ajo ka ngelu pa para, që ndron pra një shoqes nga kolegji, më kat. Hazal. Nën, më tregoj Asumani për çdo gjë. Mos bëj kështu, mos e zmadho kaq, vetëm se ka marr para prej Harunit. Ka pasur nevojë për ndryshe do t'i merrte? A mendon se vetëm kjo është arsyeja, bi? Çfarë është? Nuk është vetëm kjo arsye, Hazal.
Asumani është motra ime. Mirë po ka bashkëpunuar me Mahiden. Në, një minut, nuk e kuptova. Mund ka trua koka. Kur ishim të Gjansu i vinin mesaje pa ndërprerje në telefon. I mora, i pash, të gjitha ishim prej Harunit. Nuk i kanë ardhur, bi. Ashtu e ka bërë ajo, të duket. E kuptove? Ka marrë një numër në emër të Harunit. I ka dërguar porosit vetes prej Harunit dhe nga Haruni vetes. Si mund të merë numër në emër të Harunit? A nuk po më dëgjon Hazal? Të them që ka bashkëpunuar me Mahiden. Kanë shkruar porosin në emër të Harunit. A nuk i kupton bi? A bëhet një gjë e tillë? Do shta ti e ke keq kuptuar. Ti mendon që unë e kam keq kuptuar? A vendos diçka unë pa qenë e sigurt? Por kjo është një gjë e frikshme. Po, me të vërtetë shumë e frikshme. Për këtë arsye nuk dua që ti të takohesh me Asun, Hazal. A më kuptove bi? Nuk do të takohesh më. Qka u bë? Duhet të shkoj. Jo, Asu, ndalo. Qfar ke bërë ti? Qfar me nëse bënd ti? Si mund të sillesh sikur ke lidhje me Harunin? I besove, apo jo? Edhe ti i besove, Hazal. Edhe unë nga kjo friksohesha. Asu, mos gënje, të paktën mos më gënje. Nuk e kam bërë, Hazal. Nuk kam bërë një gjëtë t'il. Nuk kam bërë. Nuk e ke bërë. Ke shkruar porosin e emër të Harunit në numrin tëndë. Shiko, Hazal, unë rash grask në një loj. Në regull? Ato porosimi ka dërguar Haruni, më thiri diku. Pa dëshirën time më dërgoj shumë para. Por unë heshta. Është e vërtet që i kam këthyr porosi pasi. Pasi desha të kem dëshmi dhe ti tregoj dilarës çfar njeri është Haruni. Kjo është e gjitha. Kjo. Ah, sikur të kisha treguar. Sikur çdo gjë të kisha treguar që në fillim. Por nuk tregova pasi nuk desha që ta prish folin e motrës time. Edhe bashkëpunimin me Mahiden do ta mohosh? Edhe takimet e tua me Xhandanin? Hazal, Xhandani është shmike ime e vjetër. Sigurisht që do takojmë të. Çka ka të keqe këtu? Nuk mund të besoj ti, Asuman. Nuk mund të besoj. Mos ma bëni këtë gjë mua. Edhe un kam krenari. Mos ma bëni këtë mua. Nën? Ajo më tha se Haruni ja ka dërguar ato porosi. Çka prisje të thot shpirt? Çka deshe të thot? Deshe të thot se unë bëjt që mos ta shkatruj këtë familje? Çka deshe të thot? Interesant. Me çdo kush dëshiron që të punosh për mua. Pse? Nuk e di, nuk e kuptova. Tha ti fillon një herë, pastaj do ta shohim. Asnjëherë s'e kuptova se çka planifikon ky Haruni. Asnjëherë. E çka do të bëjmë atëherë? A do të më pranosh në punë? Sigurisht se jo, Selma. Nuk do të pranoj në punë. Selma nuk ka një hori për mua, po jo? Jo, ajo është fokusuar te Haruni. Me çdo kusht dëshiron ta rrëzoj. Çka do të bëjmë me këtë çështje në gjihëngjir penarit? Do të mundohesh ta thuash të vërtetën, Mitat. Njeriu është shumë i mençur. Do ta testoj sinqeritetin. Duhet të gjitha t'ia tregosh sakt datën e lindjes, edukimin, të gjitha. Me te është le drejtor, po çka ti them, pse kam lënë punën si hakjer? Ta arrestuan bir. U friksove shumë. Ndërkohë unë të ti rregulloj dokumentet e arrestimit. Do ja dërgosh gruas dhe mbaroj. Mirë. Mirë. Ide e mirë. Bukur. Ashtu të javëm. Alfa lajmërohet. Me siguri ka të dhëna në lidhje me Mitatin. Ka hulumtuar rreth Mitatit. Çarka, çfarë ka ndodhur? Selma trego? E kanë arrestuar pasi ka punuar si haker. Pastaj është frikuar dhe e ka lënë. Pse ka hyrë në këtë punë? Prindërit i kanë dëruar jetë në aksident trafiku. Babi vetë ka të rëshëguar shumë borqë.